musliman janë detyru të luftojnë për shkak se i dhujtarë të mekes nuk kanë leju që pejgamberi ta përhabë dhe ta shtrin besimin e ti, nuk i kanë jopë të drejtë, një e dyta i kanë dëbu, janë detyru, janë dëbu nga vatrat e tyre, nga shtepit e tyre, dhe kanë qenë të provokuar, andaj dhe lufta ka ardhë si zgjedhje dhe si alternativ e pa dëshirueshme për pejgamberin a.s. Në edhe në momentet e luftrave, janë përbalë me vështërsi, prej vështërsive më të ndryshme, po me dorim dhe sabër, kanë dalë fitimtar dhe faqe Transmeton Gjabiri, radi Allahu anhu, thot, në dërgoj pejgamberi, a.s.s. në një betej, afer një bërgdeti. Thot, ishim 300 ushtar, komandant të jujnë ishte, Ebu Ubejde ibnul Gjerrah, radi Allahu anhum, 300 ushtarë, thot në ditët e para na i pëte ushqim nga disa kokra hurma. Thot pas disa ditve, kur u paksu ushqimi, i kishim vetëm nga dy kokra hurma. Një kokrë hurme në mëngjez, një kokrë hurme në mbramje. Tha ju athfrova komandantit Ebu Ubejdes, Gjabiri, Gjabiri më Abdullah, i thash, o komandant ynë, sa janë të mjaftushme dy kokra hu, dy kokra hurme, për një ushtar brenda 24 të katër orve, me tha komandanti, nuk posedojmë ushqim me shumë. Thotë më pas, Allahu dhul gjelal, nësoli pasurit të luftës ganimet, apo dhurat, një balen të madhe, të cilën e kishtë nëzirë deti buzë bregdetit. Thot, 17 ditë e 17 njët, jemi ushqy prej mishit të asaj balene 300 ushtarë. Mirë po, që që një para qëfar varfrije, në luft kanë shku, një, një kokër hurme e kanë marë në mëngjez, një kokër hurme e kanë marë në mbramje. Oshtë njohër, në historinë islamë, beteja e hendekut kur muslimant janë detyru të hapin hendeqe nga varfria e madhe pejgamberi ka vendos në qëmerin e tina në të mbathurat në robat e tina ka vendos gur që mos ti bin robat e ti aq ishte i dupsuar dhe aq ishin të varfër e të oritur muslimanët dhe pejgamberi sallallahu alaihi sallam thot sahli ben saadi në betejën e në Hendekut kur musliman për herë të parë ishin detyruar me hap hendeçe istikame thot ne duke i hapur hendeçet vinte namazi i drekës pejgamberi na dhronte një kokër hurme dhe ne atë kokër hurme e ndanim me shokun ton